Zëdhënësisht shtëpisë Barxhe i Karinit thotë se Rusia mund të ketë pasur rol në rjedhën e një bisede telefonike qartas të përgjuar ndërmjet ndihmës sekretares amerikane të shtetit Victoria Nuland dhe ambasadorit amerikan në Ukrainë Geoff Piat. Në këtë bisedë telefonike, e cila ishte publikuar në internet me titull në gjuhën ruse, zërat e ngjajshëm ata të zonjës Nuland dhe ambasadorit Piat diskutonin për Ukrainën. Në një pikë zëri Victoria Nulandit e përdor një pastin për të përshkruar frustrimin e saj me përpjekjet e Bashkimit Evropian për zgjidhjen e krizës politike në Ukrainë. Zoti Karni ka refuzuar të diskutoj për çfarë do detajet të bisedës private, por ka thënë se prej se incizimi së pari ishte theksuar dhe se për të kishte bërë fjalë qeveria e Rusisë, mendoj se kjo tregon diçka për rolin e Rusisë. Zëdhënësi Karni megjithatë tha se Victoria Nuland ka punuar së bashku me kolegët e Bashkimit Evropian dhe se marrëdhëniet me Bashkimin Evropian janë më të fuqishëm se kur më parë.